por më pas kemi dhe përfaqësuesit në kongres, pra janë 4 kandidat në kongres, po ashtu në këshillin e distriktit të Kolumbias, pra ka edhe aty, më pas senator në senatin e madh, kongresmen në kongresin e madh, më pas edhe antar të bordeve të edukimit, për shembull, është kështu, po ashtu është edhe një këshilltar në komisionin e fqinjësisë, dhe më pas kemi edhe një iniciativë ligjore e cila votohet, pra është dhe referendumi i cili votohet qytetarët zgjedhin, po ashtu kemi nga ana tjetër kemi edhe antar të këshillit të distriktit, të bordit edukimit, po ashtu prap edhe këtu një nismë tjetër ligjore. Pra fleta e votimit i lirë nuk përmban vetëm emrat e kandidatëve për president, që padyshim ajo është zhvillimi kryesor, nuk përmban vetëm këta 3 emra, por përmban edhe shumë nismat të tjera, pra duhet pak më shumë kohë qytetarëve për të qëndruar dhe për të zgjedhur dhe për plotësuar gjitha pikat e fletës votim, pra mund shohim edhe qytetarët që janë duke kryer drejtën e tyre, si në dhomat e fsheta, që nuk janë dalë shumë të fsheta, siç ndodh në Shqipëri, por është diçka e hapur, diçka transparente, padyshim ruhet sekreti i votës, ose në kutit, në makinetat elektronike, ku gjithkush pasi vendos kodin e ti, dhe merë fletën dhe ato e printon më pas, dhe e depoziton në kutit e votimit, që janë të dy e janë elektronike dhe procesi më pas, brënda një kohë shumë të shkurtër, del rezultati për fundimtar i lirë, për gjitha pikat që janë atë fletë votime. Një fletë votimi gjigande. Dhe pasi votojnë, po, duhet theksuar kjo, të gjithë marë nga një stiker të tillë që thotë unë votova dhe unë e mora, dhe pse nuk e kam të nuk votove, edhe nuk do të mund të votosh. E komisionit zgjedhor, nuk votova, por gjithsesi kishin dëshamirësinë që më jepni edhe mua një stiker për këtë pjesë. Spoiler. Po, Zimi. Jo, doja të pyesja, edhe në Shqipëri, duket se jemi të ndarë, shqiptarët bëjnë tifo si për Donald Trump edhe Kamala Harris. E në këtë mënyrë edhe sondazhet atje, votimet paraprake interpretojnë si mbas pëlqyeshmërisë. Dhe lutem më thuaj çfarë flasin sondazhet konkretisht? Ka një diferencë të ngushtë, janë kokë më kokë, ka një epërsi të Donald Trump apo Kamala Harris për ta qartësuar një herë mirë këtë çështje për shqiptarët? Subjon më ndihmon pak me pamje. Subjon, any problem? Vetëm një sekond. We are doing live. Yes, you cannot film the voters. No, okay, sorry. Okay. Okay, we'll stay there. Okay. Don't worry. Mirë, okay, momente yes, mëse të kuptueshme për një transmetim live. Strikte, është mëse kuptueshme. Patjetër, patjetër. Sepse nuk duhet filmohen të votuesit. Atëherë, doja të thoja Iliri sepse lidhur me pikën që më pyetën që më pyete, po, dhe sepse nga që kemi sondazhet, votimet paraprake. Lidhur me sondazhet. Po, lidhur me sondazhet. Ilir, sondazhet janë gjithmonë fikse, do të thonë janë thuajse me një pikë lëviz Trump e një pikë lëviz Harris, por gjë më interesante për treguar se sa të ngushtë janë, në orën 12 të natës, në 12:06 minuta, është një qytet e vogël në New Hampshire, e cila voton e para, ka 6 votues. Është një qytet shumë e vogël dhe në orën 12:06 minuta pas mesnatë doli rezultati, ishte diçka nuk merret si kampion, por për të treguar se çfarë ndodh. Ishin 6 votues i lirë dhe gjë e pak se ishte rezultati 3-3. Pra 3 vota Trump, 3 vota Kamala Harris. Pra edhe në atë qytet të vogël me 6 qytetarë, ishin të ndarë 3-3. Kjo dëshmon më së mirë dhe më qartë atë çfarë mundon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku palët janë shumë afër, por duhet theksuar që betejë kryesore në 7 shtetet kryesore dhe nga këto shtete, shtetet që janë vendimtare, dy janë më vendimtare, Pennsylvania dhe Michigan, aty ku dihet si Kamala Harris, si Donald Trump zhvilluan mitingjet e tyre përmbyllëse, pasi të dy kërkojnë që ti marrin këto shtete, dhe nëse ato shtete merren si nga njëri ose nga tjetri, është vendimtare më pas në arritjen e numrit magjik 270 antarë të kolegjit zgjedhor, sepse duhet shpjeguar, besoj shpjeguar disa herë, por duhet ripërsëritur që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sistemi zgjedhor është ndryshe, nuk numërohet vota
totale, por çdo shtet ka një numër antar të kolegjit zgjedhor dhe çdo kandidat që fiton atë shtet i merr të gjithë antarët e kolegjit zgjedhor dhe më pas ata në duhet arritë numri 270 për të bërë të mundur pastaj zgjedhjen e presidentit. Pra është një sistem ndesim ndryshe, pra ka pasur plot raste, rasti Hillary Clinton, e cila edhe pse mori votën popullore, nuk arriti dot të merrte numrin kryesor të antarëve të kolegjit zgjedhor. Po Ilir. Po, thimi lutem edhe diçka të fundit, sipas mediave tuaja, shërbimi inteligjent